Shkolla fillore komunale Kiril dhe Metodi në Tetov me më shumë se 1000 nxënës nuk ka fush sporti. Kjo për arsye se ndërtimi i çerdhës së re ia mori hapësirën. Mësuesit dhe nxënësit shfrytëzojnë oborin e shkollës për të zhvilluar orën e edukatës fizike. Për këtë shkak, një prindër revoltuar me byrokracinë dhe neglizhencën e kompetentëve ka vendosur të jep donacion për të nisur punimet për fushën e re. Megjithatë, drejtoresha e shkollës Sihana Kaba Kasami thot se nevoja për të parë dorën dhe efektin e pushtetit është evidente. Kaba thot se sala ose fusha sportive është më se nevojshme. Pa ne kemi një plagë shumë të kakmoshme punën e salës. Ishim 50% mirë kur i kishim terene sportive të hapura, të paktën në mujtë vjeshtës edhe në mujtë pranverës, nxënësit i shfrytëzojnë ato terene sportive ku kishte për 3-4 kështu lojra, si me thanë, ndërsa me ndërtimin e qerdes, ato terene na umuarën, edhe tash për fat të keq shkolla jonë ka mbet pa asnjë teren sportiv. Këndej ku kufizohet me këtë pjesën e nga xhamia Rinia, kemi një teren sportiv, ka vend, aty është edhe planifikuar të ndërtohet sala sportive, mirë po deri tash kemi has në vesh të shurdhër nga njerëzit kompetent. Duke bërë, domethënë nuk është problem të bëhet sallë në përfshatra. Gjithë jemi, sepse arsimi fizik më është bërë lënd kryesore në përshkolla. Mirë po, në përfshatra ku ka një numër shumë pakic të vogër të nxënësve, ose në këtu në qytet kemi shkolle e cila tash së fundi u bë sallë sportive, ku ka 200 nxënës dhe kanë sallë sportive, ndërsa shkolla jonë, mund të them, nga dimë dhe shkolla fillore në Tetov, ka numër më të madhë, dhe me thanë mbi 1100 nxënës, ndërsa nuk kemi sallë sportive. Nga sektori për arsim pranë komunës së Tetovës, ose para 2 muajve kanë qenë në vizit inxhinierët nga Ministria e Arsimit, të cilët kanë konstatuar se nuk ka hapësirë të mjaftueshme për ndërtimin e një sale sportive. Megjithatë, drejtoresha beson se hapësira është e mjaftueshme dhe thotë se do të insistojnë përsëri që të kërkojnë ndërtimin e një sale të re sportive, me qëllim që nxënësit të mund ta shfrytëzojnë atë edhe gjatë kohës kur nuk premton moti. Presim që në të ardhmen kjo strukturë tash të bën tendenca që tu asigurojnë fëmijëve ku të mund të realizojnë aktivitetet nga orët e arsimit fizik dhe shëndetësor. Jemi në biseda edhe për sallën sportive, do të thënë gjithë arsenalin që kemi nga të rriturit në shkollë i kemi lëshuar në teren që për të lobuar për të bërë salla sportive në shkollën Kiril dhe Metodi, sepse siç e theka edhe më parë, nuk kemi asnjë teren sportiv ku nxënësit mund ta kalojnë. Ma ndje këtu kemi edhe problem tjetër, shkaku se shkolla fillore, si që cekëm për të rruga, është edhe vend kalim, është park ku rinë lagja këtu mbazite. Në një bisedë telefonike, Validina Demi nga sektori për arsin pram komunës së Tetovës, thotë se tani janë duke punuar që përmes granteve të sigurojnë mjetet e nevojshme për ndërtimin e të paktën një fushë sportive, ku nxënësit do të mund të zhvillojnë orën e edukatës fizike.